Europë mënyrën më të lehtë për me shku i kanë përmes Prishtinës. Dhe ky është një projekt shumë i madh, shumë i rëndësishëm, po besoj që bashkë me qeverinë e Shqipërisë kemi me nisë sa më shpejt që është e mundur. Ne si qeveria e Kosovës jemi të gatshëm që ta financojmë edhe prej buxhetit tonë. Por duhet të ketë gatishmëri edhe nga qeveria e Shqipërisë për një. Ne shpresojmë që mos ta ketë fatin si ura mbi bun që u bë me marrëveshje me Malin e Zi, tash është mbyll si projekt nga ana e qeverisë së Shqipërisë. Krejt. Ky është projekt në nivel nacional, nuk ka projekt më të rëndësishëm infrastrukturor sepse se sa hekurudha Prishtinë-Durrës. Prandaj do të jetë top prioritet edhe për të dy qeveritë tona. Dhe po besoj që kur kemi qenë në prezentimin e studimit të fizibilitetit, është quajtur hekurudha Kuqeze, duke ia dhënë një emër të tillë, atëherë besoj që do të rritet edhe niveli i përgjegjësisë për me qenë top prioritet për të dy qeveritë tona. Mirë, po, nëse mundem një çështje tjetër, ndryshe nga infrastrukturës. Besoj është çështje që ndoshta mund preken nga ministria juaj. Ministria e Shqipërisë, qeveria e Shqipërisë ka bërë një ose disa marrëveshje me disa aviacione të lira, me Ryanair më duket, edhe me Wizz Air nëse s'gaboj. Dhe kjo ka mundësu që në Tiranë të ketë shumë fluturime të lira, të cilat po i përdorin shumë edhe qytetarët e Kosovës. Specifikisht me këto dy kompani. Nga cila ne dim që kemi një pjesë madhe tonën që jeton jashtë dhe do ta shfrytëzonte, do t'i shërbente shumë, edhe familjarëve që shkojnë vizita atje pas liberalizimit viza, po edhe vizitave tyre këtu. A keni pasi mundësi që mund kishte bën ndonjë veprim tillë që do të ishte një lehtësim shumë i madh edhe për mërgjimtarët, po edhe për familjarët e tyre që i kanë këtu. Po shef, ne kemi përparim të jashtëzakonshëm brenda këtyre 4 vjetë e gjys në aspektin e aeroportit Prishtinës Adem Jashari. Aeroporti Prishtinës Adem Jashari sot është një prej aeroporteve më të mira në këtë pjesë të Ballkanit Perëndimor, sepse kemi zgjeruar pistën, e kemi bërë krejt sistemin e ri të navigimit atë, dhe sot asnjë fluturim nuk anulohet për shkak të kushtave atmosferike. Asnjë. Në të kaluarën shumica e fluturimeve kanë anuluar në kushtet këqija atmosferike, janë detyruar me shku ose në Tiranë ose në Shkup. Dhe sot numri i udhëtarëve është rrit jashtëzakonisht shumë. Dhe të gjitha si më thon arritjet që kanë ndodhur atë duhet i